zgjolla me kujdes të gjithë ata që telefonuan. Po? Mirë telefonuan, si pas opinionit të tyre, si pas interesave se cili fori për vetë. Po? Po nuk dëgjolla një person të flasë për interesin kombëtar për vendin. Po? Bota është gjitha në pandemi, në rrezik, dhe mendimi im, në qose më dëgjojnë... Po të dëgjoj, pa tjetër. Pse më shtyën zgjedhjet? Ky është një rast te për i rendën që përkallon vendi, si që përkallon tërë bota, dhe pse të më shtyën zgjedhjet? Dhe koha që do mjaftoj deri në shtyën e zgjedhjeve, të seleksionohen që gjithë ata që kandidojnë në parlament. Në dëgjon? Po, po. Dhe unë kam një rast, te për të rendë. Më thuaj. Që jam ndeshur me prekurore, me gjyqtarë, ore mbron njëri tjetër, nuk pyesin fare liqe, tëra. Të gjithë veprojnë si pas interesave të tyre. Prokurori mbron prokurorin, gjykati mbron prokurorin, gjykati apelit mbron gjyqtarin, në vendimet pa drejta. Por, e lem këtë që unë jam në vazhdim. Po, për çka fola deri tani, ka vërë dhe tani, më bëri përshtypje që asë një nuk foli për interesat kombëtare. Dhe urgjencia është që zgjedhjet të shtyhen, në rast në rëndë që përkalojnë, të merren masat për ndalimin e infeksionit, dhe koha që do jetë deri në një afat tjetër për shtyhen e zgjedhjeve, të seleksionohen mirë të gjithë ata që kandidojnë. Sepse në vendin tonë, asë njeri, po shumë janë të tërë pa shkollë, o të marë diploma falso, lidhe me interesa, me biznese dhe në bajnë politikë, në bajnë të popullë në këtë gjendje.